Ma e vështirë, unë kur kam qenë se jam konë veteran në ushtrisë çlirimtare, që kjo jeta ma e vështirë, një që kemi met pak, kemi vujt ka pak nëpër pyje, s'kem pas ushqime, kemi shpresu që do të bëhet e ardhmja shumë ma mirë, që kjo nështë inshallah do të na vjen ma mirë. Çdo patriot ai që punon për këtë atdhe, për këtë vend dhe për këtë tokë Kosovës. Jo ai që e lëshon atdheun, ai s'është patriot. Cila është gjëja më e vështirë që të ka ndodhur në jetë? Më e vështira që nashta të ka rrëzu për toke, po ti nuk e dorëzu prapë. Pa e basha një në çka më thonë, nuk po di çka të thonë, gjëja më e vështirë. Më e vështirë në jetë. Njeri më të vështirën sa harron asnjëherë. Jo, më e vështirë, unë kur kam qenë se jam konë veteran në ushtrisë çlirimtare, për momentin, që kjo jeta më e vështirë, një që kemi met pak, kemi vujt ka pak nëpër pyje, s'kem pas ushqime. E sa respektohesh dhe sa vlerësohesh për kontributin që pas ke dhonë në kohën e luftës? Unë besoj për vetveten time, unë shumë kam një farë respekti tim që e kom dhonë një kontribut jashtëzakonisht mirë, edhe ndërgjegjshëm, jo pa ndërgjegje. Kështu që kemi shku në mënyrë ma drejt, kemi shpresu që do të bëhet e ardhmja shumë ma mirë, që kjo nështë inshallah do të na vjen ma mirë. Që to i kam shpresat ma t'jetës ma të mirë. S'kën e sheh si patriot që me të vërtet ka dhonë për vendin? Tash për më patriota, më të drejtën tash shumë po flasin jam patriot aj, aj, aj. Unë zakonisht çdo patriot ai që punon për këtë atdhe, për këtë vend dhe për këtë tokë Kosovës. Jo ai që e lëshon atdheun, a? Jo ai që e lëshon atdheun, ai s'është patriot. A e ke lëshu nëherë, a je konë ti në gurbet? Unë jam konë zakonisht jo në gurbet, do të thotë në Kosovë jam konë, po rastësisht i kam vajzat në Gjermani, jam shku tash, pak në vizitë i kom vizitu, a kom shpresu gjithmonë venin tem me majtë edhe mos me dalë jashtë venit. Faleminderit shumë për kohën që ndonë me neve. Kalofsh bukur. Edhe jo, të më kalofshi mirë. Edhe tash në Ramazan s'ka ujë, s'ka ujë, jo pumpa prisht, jo rrymë, s'ka, jo anena, jo knena, po rrengje. Bon vaki që ka 2 ditë 3 s'kena ujë hiq. Mëre, mut komuna, kuvendi komunal të në Suharekë, mut ta për shkak ujit. Ala ma mut qeveria. Tha që me disponim si e mirë, pse? Hiq, ujë s'ka. Veç 2-3 orë, pi orës 10, te në ora 12, një, ka ujë, masanena s'kemi ujë hiq, tash dimni. Që sa kohë ka është kjo? Prej dimit ta? Si vjet ton dimnit. Edhe tash në Ramazan nuk pja lëshon? Edhe tash në Ramazan s'ka ujë. A jeni anku? Jena anku 100 herë i kom thirrë në telefon, jem konë atje hiq kërkush s'merr masa përgjigj. Çka po thonë, çfarë përgjigje pi jape? S'kena ju jeni pak ma nalt, anena kënena s'di shka, s'ka ujë, jo pumpa prisht, jo rrymë s'ka, jo anena, jo kënena, po rrengje. Si po rrymë, si po rrujë? Poshtë, atje poshtë në pjesën e poshtme, ka ujë gjithë, 24 orë. Dhe ju jeni nalt, me? Ish, që shtu jam. Sa po mundi me ia dalë? Sa po mundi me kofe? Me kofe. Sa po vjen sa orë në ditë keni? 10 vjen, fillon kanë monë mas 9, që atëherë me ka pak, 10 vjen mëngjes, te ka ora 12 një, shtash pi një me s'ka. Do me thonë, mo hiq deri të Mo hiq te nesrit. Ka, bon vaki që ka 2 ditë 3 s'kena ujë hiq. Që ndja alarmante. Po jo alarmante, po s'po merr masa kërkush, veç mi ka parë prapë, se s'ka tjetër lloj. Ndryshe. Kjo është shqetësimi më i madh që e keni, a? Që kjo është shqetësimi, shka mu pa ujë a jetohet. Jo. Shumë e vështirë. Cila është gjëja më e vështirë që ka ndodhur në jetë? Mua? Po. Po flasim për gjithësi tash. Përveç që me ujë gjithë. Po që, ku po dush ma keq se pa ujë me nejtë? Prapë të ujë. Po. Pi luftës, që kjo është ma e keqja. Kjo ka moti po vazhdoj ka, kështu. Kjo, me moti. vjeta. Kjo, jo. Dimnit, verës kena pas të javite, po si vjet? Si vjet dimnit s'ka, as verë, as dimën. Ujë në katastrofë. A teri vjet ka pas A po dimnit. shkon veç të më anku apo mledh një krejt ato lagje? Mi mledh në përpunë në gjinja e sene dhe unë po shkoj, në i kush në herë që shtu pi thirrëm telefon po pa djava, s'marrin vesh. Një përgjigje do të m'ja u dhonë. Hiq si japin po ta bën rrafsh edhe hiq pa djava. I që shtu po vazhdon, ky avaz po vazhdon. Çka po mendon për këtë qeveri, a është tu bo mjaftueshëm për vendin? Mëre, mut komuna, kuvendi komunal këtu në Suharekë, mut ta për shkak ujit. Ala ma mut qeveria, se po më doket krejt për qeverijës e kanë. Urdhër. Po e beli qeveria ka dhënë urdhër kush është na bollon, përpara s'u kon injeksion kush është. Paguajsh vizitën te mjeku, injeksionin kur e merr, jo tash e kanë bërë me pagesë. Edhe këta kanë bo ma pak, i kanë 5 pumpa, i kanë tepu si atit, po më doket veç një po punon, edhe qaq, s'ka ma shumë. E me rrymë, apo keni rrymë bile? Rrymë... Se kom ni që e keni pas një farë kohë, ku s'keni pas as rrymë, ma herët? Po, ma herët, po, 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 vjet e parvjet, kur u kon ajo kriza, para vitit të ri që u kon ajo kriza, si krejt Kosovën edhe na. Po për ujin e katastrofë. Kryetari nuk po jep asnjë. Po çfarë kryetari? Kryetari ka... Nëse të sheh, se s'i dihet kur a të sheh kryetari. Po kryetari s'besoj që e kqyr këto... Po ankohni jo. Po hiç s'ka kërkun ku mu anku. Edhe kryetari u anku, po s'ka çka me bo, këta janë shtet në veti, këta vetëm qeverisë japin llogari këta të ujësjellësit. Thelbi kryesor qeveria. Qeveria është. S'ka as kuvendi komunal këtu s'ka lidhje. Përpara u kon ma mirë kur e ka pas kuvendi, domethonë komuna e Suharekës, kur e kanë pas në dorë ujësjellësin, u kon ma mirë, tash e kanë kap qeveria direkt edhe s'ka. Faleminderit për kohën që ndave me neve, e ishalla bëhet mirë, ishalla e shumë mirë. Gjëja ma vështirë është kur mu ka myt qika dhe vetë kur i mba për atë qenë. Sa kohë t'u desht me marrë veten? S'un jam tu e marrë hiq. Mungesa e çikës është shumë, këta kom pas çka dush. Pritojshin edhe me tregu edhe policia. Ja është gjallë, ja është gjallë, ja nej, ja knej, ja kështu. Erdh hesapi mas nja dy dite tha djala ka ndrru jetë. Unë ato kom pas hem vajzë edhe çka dush. Te dikon. Pse deri dikon? Pse? Kush ta ka prish? Ja, ja, vetë jam asisoj që jam pak pa qef e tani qështu. Cila është gjëja më e bukur në jetë që të ka ndodhur? Vallahi, gjëja më e bukur është veç fëmijët kur i kemi pas. Asgjë tjetër. E gjëja më e vështirë? Gjëja më e vështirë është kur mu ka myt qika dhe vetë kur i mba për atë qenë. Këto. Kur të ka myt qika, tha? Si, ka qenë aksident? Vjeçar aksident, po. Itali. Ngushllime për vajzën. Faleminderit. Që sa ka? 11 vite veç u bon, 27 dhjetor që shkoi, 11 vite. Vite në Itali. Një çun ma ka lon një nip, shkoj te ai shpesh, qështu, qekaq. Sa kohë t'u desht me marrë veten? Si e... S'un jam tu e marrë hiq. Aja ka ardhë ashtu, aja. Vetë jam ba për atë qenë pi zemrës, pej tana të zezave qështu tu asi edhe kë marrë dhe qëtu. S'o punë me marrë, veç ndoshta fal. Shnosh. A keni fëmijë tjerë? Po i kam edhe tre djem. Edhe tre djem. A i ke afër vetes? Po, djem shumë mirë i kam edhe i kam afër vetes, ato krejt po mungesa është. Mungesa e çikës është shumë. Këto kom pas çka dush.